Já dita se só de me ir para a área de Ferizaj a safrir no Labjanik a vizituar a escola na mesma profissional a Pietro Bogdani në Ferizaj për të parë nga afër punimet që janë kryer në renovimin e kësaj shkolle, gjithësisht ndërrimin e qatisë, renovimin e disa klasave dhe koridoreve, si dhe rregullimin e oborrit të shkollës. Masat për të mundësuar kushte të favorshme për zhvillimin e arsimit profesional nisin që nga infrastruktura bazike për të cilën kryetari i komunës së Ferizaj Tagim Aliu pati dhënë premtimin se do të investojnë në rregullimin dhe në mirëmbajtjen e shkollave në territorin e Ferizajt. I tillë është edhe ky projekt për të cilin kanë përfunduar pothuajse të gjitha punimet që kanë rezultuar me kushte më të mira në klasa, koridore dhe në qatinë e re të godinës, si dhe asfaltimin e pjesës së parahyrjes së shkollës, që ka qenë edhe kërkesë udhëheqjes së këtij institucioni. Drejtori Labjani ka vlerësuar punimet maksimalisht duke siguruar se kanë mbështetjen e plotë të kryetarit të komunës Agim Aliut për investime në objektet shkollore me theks të veçantë në ato profesionale për të nxitur edhe profesionistët e rinj që të bëhen pjesë kësaj shkolle. Ky cikël investimesh në renovimin e objekteve shkollore po ndodh dhe ka përfunduar në disa shkolla në përmbushje të kushtit bazik për arsim cilësor, kompletimit të infrastrukturës objekteve shkollore.